jemi bashk në këtë edicion informativ ku ndër të tjera do të ndiqni. Përleshen vëllezërit për tokën në Lushnjë, njëri qëllohet në sapat, tjetri me plumb në kokë dhe vdes në spital. Atentat me armë përpara shkollës në Rril të Lezhës, plagoset 54 vjeçari të cilit u zuprit sapo la fëmijët. Shkolla nuk zhvillon mësim. Rinci Leka denoncon ish bashkëshorte Enelia Zaharia dhe ish vjerin për dhunë fizike, filmon konfliktin dhe videoja shpërndahet. Palët kërkojnë urdhër mbrojtje. Muzeu Histori Kombëtar mbyllet për 4 vite, njofton agjenci turistike në Facebook, shkak restaurimi, rikonstruksioni dhe muzealizimi. Takimet e vërtetën dhe përtej njeriut, rektori Universitetit Luarasi, profesoret e Mruka, promovon librat e rinj mes miqsh, akademikësh, studentësh dhe personalitetet të fushave të ndryshme. Joe Biden dhe Donald Trump më afër përballjes pas fitores të super të martës në zgjedhjet paraprake presidenciale. Nikki Haley pritet të tërhiqet nga gara. Nga një zhvillimet kryesore të ditës, dy vëllezër në fshatin Çukas të Lushnjës janë përleshur me njëri tjetrin për tokën dhe përpasoj njëri prej tyre ka humbur jetën. Vëllai ka qelluar vëllain me sapat, ndërsa tjetri është kundër përgjigjur me armë duke i qelluar me plumb në kokë dhe duke i marrë jetën. Një konflikt për motive pronësie mes dy vëllezërve ka agravuar deri në përdorimin e armëve në fshatin Çukas të Fier Sheganit, ku nga plagët e marra ndroi jetë njëri prej vëllezërve, 70 vjeçari Haziz Musaj. Sipas policisë, 77 vjeçari Nazif Musaj ka plagosur me armë vëllain e tij 70 vjeçar Haziz Musaj pasi ky i fundit e goditi me sapat. 70 vjeçari Haziz Musaj u qellua me një plumb në kokë nga i vëllai e menjëherë u dërgua në spitalin e traumës në Tiranë, por fatkeqësisht nuk mundi të mbijetojë. Nga ana tjetër, autori i vrasjes, 77 vjeçari Nazif Musaj, ka marrë plagë më të lehta dhe është transportuar me ambulancë në spitalin e Lushnjës, ku ju nënshtrua një ndërhyrje kirurgjikale për plagët që mori në këmbë dhe në krah. Shërbimet e policisë që shkuan menjëherë në vendin e ngjarjes sekuestruan në cilësinë e provës materiale armën e zjarrit, pistolet dhe sapatën të përdorura gjatë konfliktit. Ndër të tjera, autori i ngjarjes Nazif Musaj ka deklaruar se për konfliktin me të vëllain ishte ankuar në polici, por aty i është sugjeruar që konfliktin ta zgjidhin me qetësi me njëri tjetrin. Gjithashtu 77 vjeçari deklaroi se i vëllai mungesën e kësaj të mërkure i ka prerë rrugën dhe më pas i ka qelluar me sapat në dorë, mandej është kundërpërgjigjur duke e qelluar me pistolet. Një 54 vjeçari ka shpëtuar mrekullisht vdekjes mëngjesin e sotëm në fshatin Rril të Lezhës. Agron Puka është shëlluar me automatik teksa lëviste me makinë, pasi ka dërguar fëmijët e tij në shkollë. Nga breshëria e plumbave 54 vjeçari ka mbetur i plagosur dhe është dërguar në spital. Shkolla e fëmijëve ka pezulluar menjëherë mësimin për shkak të panikut të krijuar nga ngjarja e rëndë pranë saj. Një 54 vjeçari ka shpëtuar vdekjes mëngjesin e kësaj të mërkure në fshatin Rrile të Lezhës. Agron Puka u qellua me breshëria automatiku teksa po lëviste me makinë, pasi la fëmijët e tij në shkollë. Ngjarja ndodhi në afërsi të shkollës nënvjeçare Marash Gjoni në Rrile, ku dyshohet se një grup prej 3 apo 4 persona shqelluan me armë zjarri drejt makinës së 54 vjeçarit, i cili mbeti i plagosur dhe u transportua me urgjencë drejt Spitalit Rajonal të Lezhës, prej ku mësohet se është jashtë rrezikut për jetën. Të ndodhur pranë vendit të ngjarjes në çastin e sulmit, dy dëshmitarë tregojnë se si ndodhi ngjarja dhe drejtimin për nga u largua automjeti me të cilin lëviznin autorët. Unë alëm këtu, një Audi i bardhë, edhe zbritin ato, kanë ra pluma për to, pasani kanë ra asaj, Audi ka shku e akthy atje të karburante dhe ka ardhë me dyrë topura, janë fut në makinë e kanë ikë. Ishi të shkollë? Po, të flasë. Normal si unë friksu fëmijë, që e rëfollë, kërë isë automatiku si me kënë 97. Shure fëmija mi, janë të merum. Kërë djuali, kërë që e kanë plagu, është kërë njëri regullë, për familjarë, shumë i regullë. Policia mbërriti me njëherë në vendngjarje ku rrethoi zonën dhe ngriti disa post bloqe në të gjitha hyrje daljet e Lezhës për të bërë të mundur kapjen e autorëve. Ndërkohë, grupi hetimor i ngritur për rastin po heton rreth një konflikti që 54 vjeçari Agron Puka ka pasur dy ditë më parë për shkaqe ende të panjohura. Disa persona janë shoqëruar në komisariat pasi dyshohet se mund të kenë dieni për shkaqet dhe autorët e kësaj ngjarjeje. Ngjarja shkaktoi panik tek nxënësit dhe mësuesit e shkollës Marash Gjoni, të cilët dëgjuan breshërinë e armëve, ndërsa drejtuesit e institucionit pezulluan mësimin.
E ndërkohë një 77 vjeçar tetraplegjik ka humbur jetën si pasojë e zjarrit që ka përfshirë banesën e tij në qendër të Vlorës. Forca zjarfikse ka ndërmer menjëherë sapo morën njoftim për përhapjen e flankëve, por nuk kanë arritur që të nxjerrin të gjallë të moshuarin, i cili është gjetur pranë një ngrohtëseje që dyshohet se ka qenë vatra e zjarrit. Mësohet se viktima ka mbetur 77 vjeçari Thoma Lilo, i cili ishte tetraplegjik dhe në momentin e rënies së zjarrit ishte i vetëm në banesë. Recimo të i pas kërkesës së SPAK për të marrë në pyetje 5 shtetasit amerikanë, lidhje me tragjedinë e Gërdecit, SBA ka kthyer përgjigje për letroporosin, ku kërkon informacion shtesë për statusin penal të shtetasve amerikanë që pritet të merren në pyetje. Ndjekim raportimin e gazetares Claudiana Lala. Gjykata në posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar u zhvillua ditën e sotme me seancë radhës ndaj ish-ministrit të mbrojtjes Fatmir Mediu, i cili cisohet nga prokuroria posaçme si njëri nga përgjegjësit për tragjedinë e Gërdecit. Zoti Mediu është nën akuzë nga ana e prokurorisë posaçme për shpërdorim detyre dhe shpërdorim detyre kryer në bashkëpunim me kuadrin ushtarak komandues. Në seancën e ditës së sotme rezultoi që autoritetet amerikane të drejtësisë janë përgjigjur një letër porosie të dërguar nga ana e prokurorisë posaçme ku kërkohet pyetja e administratorëve të kompanisë që ka patur me qeverinë shqiptare kontratën për demontimin e municioneve në fabrikën ose në punishten e demontimit në Gërdec, po ashtu është kërkuar edhe pyetja e tre ekspertëve që kanë bërë ekspertimin sa i përket shkakut të shpërthimit në Gërdec. Duhet theksuar se sipas autoriteteve amerikane të drejtësisë, këta të fundit i kanë kërkuar prokurorisë posaçme të kryejë disa specifikime dhe të bëjë disa pyetje shtesë sa u përket pyetjeve të personave, përfshirë edhe Patrick Henry, administratorin e kompanisë amerikane SAC. Autoritetet amerikane kërkojnë gjithashtu informacion në lidhje me statusin penal për persona që kërkohet pyetja e tyre dhe është caktuar që të ketë një seancë në lidhje me këtë çështje ku ata do të flasin për llogaritë e autoriteteve shqiptare, po ashtu është duke u diskutuar edhe fakti që mund të ketë një lidhje përmes letërporosisë. Ndërkohë ditën e sotme ishin paraqitur edhe disa dëshmitar, të cilët ishin thirrur nga ana e prokurorisë, mes tyre Dritan Minzolli, ish drejtori i fabrikës së demontimit të armëve në Gërdec, i dënuar më herët në kuadër të procesit të mëparshëm penal në lidhje me tragjedinë me 26 të vrarë dhe qindra të plagosur, por për shkak se ka patur cilësinë e bashkëpandehurit, ligji ja mundësonte atij faktin që mund të mos dëshmonte dhe pikërisht këtë zgjodhje të bënte duke mos rrëfyer në procesin ndaj Fatmir Mediut. Si gjithmonë, ish-ministri i mbrojtjes Fatmir Mediu pretendon se nuk ka përgjegjësi në lidhje me tragjedinë e Gërdecit, ai thotë se sa i përket pjesës morale ka dhënë dorëheqjen pasi ndodhi ngjarje e rëndë dhe ndjen keqardhje si qytetar dhe si familjar, por nga ana tjetër pretendon se në cilësinë e ministrit të mbrojtjes i ka kryer të gjitha procedurat ligjore për këtë arsye, paraqitet në seanca duke kërkuar edhe pyetjen e dëshmitarëve dhe insiston që secili nga personat e përfshirë në këtë histori të jap shpjegime përpara prokurorisë së posaçme. Dëshmitarët janë thirrur nga prokuroria për të provuar fajsinë e ministrit. Nuk ka asnjë dëshmitar deri tani që të ketë thënë qoftë edhe një gjysmë fjalë, do të thonë për veprimtari të parregullt administrative apo ligjore të ministrit. Shefi i sektorit drejtorisë juridike çmoi që çdo akt që ka nxjerrë ministri ka qenë në përputhje me ligjin, me BKM-n dhe detyrimet ndërkombëtare. Dhe çdo akt që është nxjerrë ka qenë në shërbim të interesit të sigurisë të vendit për demontimin e municioneve. Për sa i përket pastaj thirrjes dëshmitarëve për komentin për pyetjen tuaj, mendoj që ky është një detyrim i prokurorisë për dëshmitarët që ka thirrur t'i bëjë të mundur të jenë prezent. Mundësisht, në qoftë se nuk kanë pyetje vetë për dëshmitarët që thrasin, të kenë dëshirën që të dëgjojnë paktën pyetjet tona se mund të ndihmojnë në zbardhjen e vërtetës dhe në proces. Qeveria shqiptare respekton maksimalisht vendimet e gjykatave. Ky është edhe reagimi i ministrit të jashtëm Igli Asani, i pyetur mbi dënimin me 2 vite të Fredi Belerit nga gjykata kundër korrupsionit dhe krimit organizuar. Kujtojmë se çështja e Belerit ka shkaktuar reagime të forta nga Athina zyrtare. Një ditë pasi gjykata kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar dënoi me 2 vite burg kryetarin e zgjedhur të bashkisë Imar Fredi Beleri, vjen reagimi i parë nga ekzekutivi shqiptar. Ministri për Evropën dhe punët e jashtme Igli Asani, i pyetur se çfarë pritet nga Athina zyrtare pas këtij vendimi, në funksion të ecurisë së procesit të integrimit evropian të Shqipërisë, tha se qeveria shqiptare respekton vendimet e gjykatave. Shqipëria, qeveria e Republikës së Shqipërisë do të vazhdojë të respektojë maksimalisht vendimet e gjykatave, do të vazhdojë të mbështesë punën për reformën drejtësi dhe do të vazhdojë të kryejë të gjitha detyrat që ne kemi
për rrugën drejt ndarësimit ton në Bashkimin Evropian. Çdo gjë tjetër është koment i panevojshëm. Dhjetorin e vitit të kaluar, Greqia vendosi veto në Këshillin Evropian, duke penguar vendimin për thirrjen e konferencës së dytë ndërqeveritare, Bashkimi Evropian-Shqipëri, ku do të hapeshin kapitujt e parë të negociatave. Me këtë vendim të marrë nga gjykata, Greqia duket se do të vijojë të mbajtë pozicionin bllokues, ndaj hedhjes së hapave të tjerë të rëndësishëm të vendit tonë drejt integrimit në Bashkimin Evropian. PDU reagon pas qëndrimeve greke lidhur me vendimin e gjykatës për Fredi Bererin. Sipas PDU-s, vendimi i gjykatës është një vendim i cili nuk mundet as të diskutohet dhe as të anatemohet. Vendimet e drejtësisë janë të padiskutueshme dhe presioni mbi këto organe dhe ndërhyrja në punët e brendshme të një vendi sovran nuk janë as pak të denja për një vend fqinj të anëtar të Bashkimit Evropian, thuhet në deklaratën e PDU-s. Kjo parti fton institucionet përgjegjëse dhe prokurorinë e posaçme spank që të fillojë hetimet për të zbardhur masakrën e Peshkopisë si dhe përthirjet antishqiptare dhe daljen me flamurin e Republikës së Voroepirit, i cili prek sovranitetin territorial të vendit. E si i tillë, është një veprim që bie ndesh me kushtetutën. Në fund PDU kërkon që Greqia të heqë ligjin e luftës me Shqipërinë si një hap i parë i normalizimit të marrëdhënieve mes dy vendeve. Në intervistën e parë publike në kryetari i rithemelimit Partisë Demokratike Agron Gjek Marka i kërkon Ulzim Bashës të bashkohet qoftë edhe në diversitet. Partia Demokratike e të vërtet. Këtë thirrje i drejtoi edhe 10 deputetëve të tjerë që mbështesin Ulzim Bashën. Në intervistën e parë si nën kryetari i rithemelimit të PD-s, Agron Gjek Marka i bën thirrje Ulzim Bashës të bashkohet Partisë Demokratike Reale, qoftë edhe në diversitet, për të mundësuar bashkimin e forcave kundër qeverisjes socialiste. Përfitoj nga rasti, me qënë që ju nominua Ulzim Bashën, t'i bëj ftesë aty që të kthehet tek partia që e ka arritur politikisht, që i ka dhënë shumë dhe mos të keq përdoret për diversionin qeveritar ndaj opozitës. Po nëse ndaj kësaj ideje është kundër Sali Berisha? Ne jemi bashkuar në diversitet dhe diversiteti që ndronë të këmëndimet të ndryshme dhe në kuadrë të diversiteti unë përsëri bej ftesën dhe thirrjen që gjithë kolegit që janë të grupi Basha, vetë Zoti Basha, të vinë dhe mos të mbajnë ligjërimin tek përçarjet e cilat tashmë është zvogluar, sepse Partia Demokratike është bashkuar, por duke mbajtur peng aq vlerë sa ka vula dhe firma dhe ca gjëra tjera, mendoj që duhet vi bashkë me të Partia Demokratike dhe gjej vendin e vetë brenda kësaj partie. Keni qenë shpesh herë kritik ndaj mënyrës si Ulzim Basha ka drejtuar Partinë Demokratike, por njëkohësisht kritik edhe ndaj Sali Berishës. Çfarë ndodhi që ju tashmë jeni nën kryetar i Partisë Demokratike të rithemelimit? Praninë time e shoh edhe si një akt modernizimi, le të themi, të mendurit Partisë Demokratike që i jep status mendimit kritik brenda leadershipit të saj. Dhe kjo është diçka që ka munguar ndoshta në partitë politike shqiptare dhe Partia Demokratike edhe njëherë tregon që mund të jetë inovative në skenën politike të Shqipërisë. Nën kryetari i rithemelimit të PD-s, tha se aksioni i opozitës në kuvent rezultoi i suksesshëm dhe këtë e vërtetoi protesta e shkurtit. Ai kërkon nga majoranca të pranojë kërkesat kushtetuese të opozitës dhe të mos provokojnë. Aksioni është mirëpritur nga qytetarët për të mbrojtur kushtetutën, për të mbrojtur transparencën, llogarilëndjen, të cilat kanë qenë motive që na çuan ne në protest, dinjitetin e deputetit, dinjitetin e opozitës, e cila po agresohej nga shumë faktor, kështu që në këtë kontekst unë e quaj një aksion të suksesshëm. Grupi parlamentar i PD-s është i vendosur të vazhdojë aksionin e bllokimit të jetës parlamentare sa kohë sipas tyre majoranca nuk reflekton në plotësimin e kërkesave që Gazmend Bardhi, i cili son kushtetuese. Nën kryetari i rithemelimit të Partisë Demokratike tha se Partia Socialiste këtë tejnte do të votojë zgjatjen e ligjit për investime strategjike në kundërshtim me interesin publik, por në shërbim të 5 oligarkëve. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike do të shkojë edhe seancën e kësaj të enjteje me bllokim të aktivitetit normal parlamentar. Pas mbledhjes së grupit, Gazmend Bardhi tha se PS pasi votoi projekt ligjin për të lejuar ndërtimin në zonat e mbrojtura, në seancën e radhës do të votohet zgjatja e ligjit për investitorët strategjik. Është hera e 5 që me propozimin e oligarkëve dhe me firmë Tedi Ramës, kartonat e deputetëve të majorancës
ngrihen për të zgjatur afatin e një ligji nga i cili kanë përfituar vetëm 5 njerëz në Republikën e Shqipërisë. Nën kryetari i rithemelimit të PD-s, tha se presidenti Bajram Begaj duhet të qartësoj pozitën e tij në raport me ligjin që lejon ndërtimin në zonat e mbrojtura. Përsëris apelin për presidentin e Republikës që të mos fshihet, po të reagojë në mbrojtje të kushtetutës dhe të interesit publik. Kreu i grupit parlamentar të PD tha se deputetët e tij janë të gatshëm për të gjetur zgjidhje sa i takon bllokimit të jetës parlamentare, por që këtë gatishmëri ai tha se nuk po e gjen tek Partia Socialiste. Kërkesat që opozita ka paraqitur në mënyrë institucionale dhe zyrtare janë kërkesa kushtetuese që si rregull nuk varen nga vullneti i majorancës, ajo që varet nga vullneti i majorancës është nëse Edi Rama dëshiron apo jo që Shqipëria të ketë një parlament funksional. Bardhi ju përgjigj edhe zërave, sa ju bën nën kryetari i rithemelimit pa u votuar. Kryetari i grupit parlamentar, që zgjidhet me votë të deputetëve brenda grupit parlamentar, është edhe nën kryetar partie, që kështu këtu nuk ka asnjë lajm të ri, asnjë zhvillim të ri, është përgjegjësi, nuk është as post, as karrikë. Sekretariati i Etikës ka përjashtuar nga kuvendi 3 deputetë demokrat, Flamur Noka, Bledon Albati dhe Sajmir Koreshi. Etika ka vendosur të përjashtojë me 30 ditë nga të gjitha aktivitetet parlamentare, deputetin Flamur Noka 20 ditë, Bledon Albatin dhe 5 ditë deputetin Sajmir Koreshi. Sekretariati i Etikës ka marrë vendimet pas kërkesës së depozituar nga një grup deputetësh socialistë, të cilët kanë kërkuar një masë ndëshkimore për 3 ligjvënësit opozitar. Në kërkesë thuhet se 3 deputetët kanë shkaktuar një kaos në seancën parlamentare të 4 marsit, duke pamundësuar kështu edhe zhvillimin normal të saj. Për Nokon nënvizohet fakti se ai është konfliktuar me punësit e gardës dhe ka penguar kolegun socialist Vullnet Sinaj të mbante fjalën gjatë seancës. Kujtojmë se prej fillimit të muajit tetor të vitit kaluar, opozita është përfshirë në një aksion politik për të penguar zhvillimin normal të seancave plenare. Partia Demokratike e Rithemelimit ka akuzuar kreun e RTS-s Alfred Peza për largime nga puna antiligjore të 125 punonjësve të radio-televizionit shqiptar. Rithemelimi ka denoncuar qasjen e drejtorit të RTS-s Alfred Peza ndaj punonjësve të këtij institucioni, duke përmendur largimet e shumta nga puna. Më i fundit nga largimet prej RTS-s ishte ai një regjisor i cili u shkarkua për shkak se promovoi një emision në rrjetet sociale. Alfred Peza e ka kthyer radiotelevizionin shqiptar në një çiflik personal pa ligj, pa moral, ku bën veprime nga më antiligjore dhe nga më antimorale, ku rasti flagrant ishte i një regjizori i cili kishte bërë dëmin e madh që kishte lavdruar emisionin e tij që zhvillohet në RTS në Instagramin e tij personal. Për këtë u dënua nga drejtori i përgjithshëm Alfred Peza, duke e shkarkuar nga puna. Sipas antares së Komisionit Parlamentar të Informimit, Tina Zhupa, lista është e gjatë me 125 emra, të cilët janë larguar nga puna për arsye banale. Një gazetar është shkarkuar pse nuk ka çuar karriket në mbledhjen e drejtorit. Një tjetër është shkarkuar pse i ka çuar SMS Alfred Pezës, ndërkohë që madhëria e tij donte një komunikim më formal dhe më zyrtar. Bëhet fjalë për rreth 125 veta të shkarkuar nga Alfred Peza në krye të radio-televizionit shqiptar. Zhupa i bëri thirrje organeve të drejtësisë dhe KLSH-s që të veprojnë, ndërsa u zotua se personalisht do të ndjekë çdo çështje të punonjësve të shkarkuar. Tiranës i shtohet linja e re e transportit të gjelbër e cila do të quhet Urbani dhe do të përshkrojë trakselese në një kohë më të shpejtë dhe me standarde. Detajet i ka dhënë kryebashkiaku Erion Veliaj gjatë prezantimit të projektit i cili financohet nga Bashkimi Evropian dhe Qeveria Gjermane. Urbani do të quhet linja e re transportit të gjelbër në Tiranë e cila do të përshkrojë trakselese të kryeqytetit në një kohë më të shpejtë dhe ndërtuar me standarde europiane. Detajet i dha kryebashkiaku i Tiranës Erion Veliaj gjatë prezantimit të projektit i cili financohet nga Bashkimi Evropian dhe Qeveria Gjermane. 125 stacione do të rimodelohen jo vetëm me brendin e ri Urbani, por edhe me tabelat elektronike, me parashikueshmërinë e çdo autobusi që vjen në stacion, me
një tracker, pra me një chip që du të ketë çdo autobus që ne të dimë eksaktësisht sa kilometra janë bërë për efekt informimit qytetarit edhe për të efekt të subvencionit që ne duam të japim eventualisht për të mbështetur transportin publik. Është që ne të kemi një transport sipas këtij projekti, i cili do të transformojë tre linja kryesore shumë herë më të shpejta, pra nga 9 dhe 9.5 kilometra në orë do të shkojmë në 20 kilometra në orë, shumë e ngjashme me taksit elektrike që kemi sot. Ne do të fillojmë me tre akset kryesore, pra brenda këtij viti. Aksi i parë është Kino Studio Kombinat, aksi i dytë është Tirana Re, aksi i tretë është Unaza, dhe në momentin që fjala vjen Unaza shkon nga 54 minuta për një xhiro të plot në 27 minuta për një xhiro të plot, atëherë absolutisht do t'ia vlej më shumë autobusi se sa një makinë private për të përshkruar Unazën. Pas përfundimit të terminalit lindor, Velia i dha lajmin se së shpejti nisin punimet në terminalin perëndimor, i cili do të kthehet në një kantier ndërtimi. Partia e Lirisë akuzon qeverinë se në vjedhjet e tyre nuk kursejnë as fëmijët. Sekretarja për marrëdhëniet me publikun në Partinë e Lirisë Silva Caka ka deklaruar se në kopshtet shtetërore fëmijët përveç se dhunohen dhe trajtohen në mënyrë shënjërzore nga edukatorët, lihen edhe pangrënë. Një investigim mediatik i nisur si pasojë një denoncimi për dhunë nga nëna e një fëmije në kopshtin shtetëror Njomzat në Shkodër ka zbuluar skandalin tjetër që bëhet me ushqimin e fëmijëve në këtë kopësht. Sipas faturave të vëna në dispozicion nga drejtoria e kopshtit, për një javë ishin bler rreth 6 kg mish dhe djath që do t'u servirej 150 fëmijëve që frekuentojnë këtë kopësht. Por, kur gazetarët kanë verifikuar gjendjen faktike të ushqimeve të deklaruara në faturë, kanë konstatuar se në këtë kopësht ju serviren fëmijëve vetëm makarona dhe oriz. Pra, në kopshtet shtetërore nuk mjaftojnë që fëmijët dhunohen dhe trajtohen në mënyrë çnjërzore nga edukatorët, por lihen edhe pa ngrënë. Por drejtoria e qerdheve dhe kopshteve në bashkinë e Shkodrës nuk denjon të ushtroj kontrol mbi institucionet që kanë varësi, e aq më pak të ushtroj kontrol mbi përfituesit e tenderit të ushqimeve në qerdhe e kopshte për të parë nëse ata i përmbushin apo jo detyrimet e tyre kontraktuale. Bëjmë tani një shkëputje publicitare, kthehemi pas pak. Mirë ndjekim tani drejt për së drejti kryetarin e bashkisë së Tiranës, zotin Velia, i ndodhet në njësi numër 6 në kryeqytet, teksa shpërndan kartat e reja të antarësimit. Ajo që ishte pallat, shkolla Beti Muçi sot është bërë shkollë, nuk është më pallat. Ajo që mendoj që s'do bëj kur shkolla Lezgush për adresi, isha sot me ish ambasadorin e Katarit, dhe tha i shefi im tha në Doha, akoma e mban mend shkollën Lezgush për adresi, tha investimi më i bukur që kemi bërë. I thash, mos keni merakish se dalim me gjitha 10-ta. Edhe në ekipin e sporteve, edhe në mësime, shkolla ja ka vlejti thash disa fish parat që keni hargjuar aty. Kështu që njerëzit e shohin që nga dita e parë kur ti lind dhe shkon në çerdhet model të kombinatet, çerdhet që ishin zaptuar shumica, mbaj mend ditë e para na duhet negocionim ata që kishin zaptuar që edhe ata t'ju gjenim një banesë, t'i jepnim një bonus qiraje, po dhe çerdhet e kopshin ta lironim. Pastaj duhet zgjeshim me ca të tjerë që kishin marrë lejë për pallat dhe donin të fillonin te Beti Muço. Dhe unë them që aty ku ti do të punosh e gjen gjuhën, edhe me dikë që mund t'i prishë Terezia, për sa kohë që bëhet Terezia për 100 fish, për fëmijët edhe për nxënësit që shkojnë në këto çerdhe, këto kopshte, këto shkolla. Sot jemi mbledh për gëzim, por dua të përmend varrezat, se dua të përmend dhe stacionin e parë ku fillon jeta, duke shkuar në njësi administrative për certifikatën e lindjes, për bonusin e bebes, për shportën e bebes, për çerdhe dhe për kopshin, deri tek stacioni i fundit, që janë varrezat e sharrës. Është shumë kollaj të japësh mend kur s'ke bë punë me dorë. Po ju kujtohet kur varrosi, s'dua ti përmend emrat se jemi përgjithësim, po aktor shumë të mëdhenj. Aktor shumë të mëdhenj, çaj rrugica asfaltit, se bashkia nuk arrinte dot bënte shpronësimet. Sot kjo nuk diskutohet fare. Dhe parimi është kur qeverisë socialistët ditë bëjnë shtet, ditë bëjnë qytet, nga stacioni i parë deri ke stacioni i fundit dhe ke çdo stacion tjetër i jetës. Sot dua ta filloj këtë bisedë duke falendëruar, duke duart rrokitur ata që janë në Thinja dhe i kanë dhënë jetën Partisë Socialiste nga viti 1991 deri më sot. Ata që i kanë dhënë partisë son 33 vite. 33 vite të jetës syre. 33 vite është shumë, është shumë. Për disa njerëz është më shumë dhe se gjysma jetës.
përsa disa njerëz është paktën gjysma jetës tënde si rritur, si adult, është shumë dhe nuk është në kohë si e sotmja. Sot, halli më i madh që kemi, ose batuta më e vështirë që kemi është po bia s'po bishi kur takohemi. Ishte i kohë që binin plumba mbi socialistë. Kush nga ju ka qenë te 1 janari e di fare mirë se 4 socialistë u vranë me plumba në mish. Kush ka qenë akoma më herët nga viti 91 mban mend ç'ndodhi dhe 94-ën, edhe 96-ën. Sot kur qeverisim ne socialistët dëmtohen më shumë policët se sa këta që udhunojnë. Madje në amnestin që bën Partia Socialiste bie dakord që të parët të lirohen nga burgu ata që rranë policët për të dhënë një shenjë që ne jemi njerëz të paqes, ne jemi njerëz të punës. Ne jemi njerëz të dashurisë, ne jemi njerëz të bashkimit. Ne jemi një racë qytetare, ne jemi një racë urbane, jemi njerëz që duam të bashkëtojmë edhe me atë që na ka bërë 101 zeza. Kur shikoja pamjet në parlament se si mundezësh flakadan, edhe kur je ke tifozeria Tiranës dhe Partizanit, këta që bëjnë dhunë, edhe pse janë të tutë, të të vjeni çikzor. Pra edhe në një ndeshje futbolli ti të distancohesh nga ata që shajnë njerëzit nga me liber shpije. Edhe nga ata që ndezin një flakadan. Duaj e ekipin tënd. Po s'ke nevojë ta shash tjetrin. Tash edhe në një ndeshje futbollit vjen zor, se do gjobitesh në momentin që ke një akt dhune. Kur kjo dhunë shkon në parlamentin e Republikës së Shqipërisë. Imagjinoni, do vinte dita që do i thoshim fëmijëve mbyllë televizorin se ka parlament. Unë e kuptoj kur ka një vulgaritet në një reality show që ata shahen parë mbrapa. Në kohët kur jetojmë për klikime çfarë nuk dëgjojnë. Po që do vinte dita do fiknim televizorin në syt kalamajve kur fillon parlamenti si tishte një shfaqje rrugëçorore, kush e kishte menduar? Kjo është diferenca, nëse dikush ka nevojë të kujtohet, nuk ka nevojë të kthehemi ke 91-shi. Po ka nevojë të falenderojmë ata që e mbajtën partinë tonë në ditët më të vështira, në ditët më të rrezikshme. Unë nuk jam këtu që t'ju bëj predikime çka ka ndodhur në këto vite që qeveris Partia Socialiste. Madje s'jam duke u marr as me këtë mandatin ton të parin ose dytin ose tretin. Madje s'po merrem as me këtë vit, po merrem vetëm me këtë muaj. Brenda një muaji vjen në Shqipëri sekretari i Shtetit Amerikan. Vjen në Shqipëri presidenti Zelenski, vjen në Shqipëri gjithë rajoni me drejtuesit e Bashkimit Evropian. Jan fjalën e tij zoti Veliaj në njësi numër 6 në kryeqytet, ndërkohë ne vjojmë lajmet. Mediat turke kanë publikuar fotografi nga momenti i arrestimit të Ibrahim Licit, i dyshuar për vrasjen e Endri Mustafës në maj të vitit 2021. Lici është kapur një muaj më parë në banesën e mikut të tij në Turqi me dokumente të falsifikuara në emër të një shtetësi belg. Ibrahim Lici prej disa vitesh ka qenë në listën e personave më të kërkuar nga policia e shtetit. Madje për arrestimin e tij, policia ka vënë si shpërblim një shumë të madhe parash për cilin do që jepte informacion, duke vendosur atë mes 5 personave më të kërkuar. Ibrahim Lici akuzohet për vrasjen e Endri Mustafës, një ngjarje ndodhur në maj të vitit 2021 në lagjen Guerile në Shkodër. Ndërkohë, baba Ibrahim Licit ka deklaruar se disponon prova që vërtetojnë se ditën e vrasjes e Endri Mustafës, djali i tij ndodhej në Tiranë. Mustafa Lici ka dorëzuar në prokurinë e posaçme pamjet filmike dhe qelizat telefonike që sipas tij vërtetojnë se i biri ndodhej në kryeqytet dhe nuk ka asnjë lidhje me vrasjen për të cilën akuzohet. Procedojnë penalisht 5 shtetasë të huaja që ushtronin prostitucion në një banesë të marrë me qira në lagje numër 2 në Durrës, një ambient të cilin e kishin përshtatur gjithashtu për përdorim të lëndëve narkotike. Policia ka proceduar edhe një 39-vjeçar, i cili me zgjidhjen e djeshme për motive të dobta është konfliktuar fizikisht me 23-vjeçaren nga Barcelona, Dariana Linares, e cila ka përfunduar mbi tendën e një lokali poshtë balkonit të apartamentit ku banonte. Ishin forcat policore dhe zjarfikse të cilët e zbritën dhe e dërguan të re në spital në gjendje stabil por të rënduar psikologjike. Ndaj 39-vjeçarit me inicialet Z nga Shijaku rëndon akuza dëmtime me dashje. Me rastin e 26-vjetorit të epopesë së UÇK-s, liderët shtetëror dhe qytetarë të shumtë kanë bërë homazhe në prekas te kompleksi memorial Ademjashari. Presidenti Osmani ka deklaruar se epopeja UÇK-s është një epope krenarisë së popullit tonë. Liderët shtetëror dhe qytetarë të shumtë bën homazhe të mërkurën në prekas te kompleksi memorial Ademjashari me rastin e 26-vjetorit të epopesë së UÇK-s.
Presidentja Osmani deklaroi se epopeja UÇK-s është epopeja e krenarisë së popullit shqiptar, epopeja që ka rikthyer dinjitetin e vendit dhe epopeja që simbolizon lirinë. Epopeja UÇK-s është epopeja e krenarisë së popullit ton, është epopeja që ka rikthyer dinjitetin e shtetit ton, e mbi të gjitha është epopeja që simbolizon lirinë që e gëzojmë ne sot. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti deklaroi se prekazi heroik dhe historik kujton çmimin e rrënjët e lirisë që gëzojnë qytetarët. Të gjithë dhe secili duhet të vijë në këtë vend që të mos harrojmë dhe që të mos devijojmë. Që të mos e harrojmë të kaluarën dhe që të mos devijojmë drejt së ardhmes. Edhe një ditë më parë prekazi u vizitua nga shumë qytetarë të ardhur nga të gjitha viset shqiptare, ndërsa në kuvendin e Kosovës u mbajt një seancë solemne për epopen e UÇK-s. Në të gjitha aktivitetet u vlerësua lartë sakrifica e familjes Jashari për lirinë e Kosovës. Presidenti amerikan Joe Biden dhe pararësit i Donald Trump kanë arritur të triumfojnë në garën brenda partive të tyre që u mbajtën në 16 shtete amerikane. Gjatë Super Tuesday-s, që është edhe dita më e rëndësishme e zgjedhjeve paraprake, është bërë qartë se një tjetër përballje Biden-Trump është pothuajse e sigurt. Në Shtetet e Bashkuara u mbajtën zgjedhjet brenda partive në atë që njihet si Super e Marta në 16 shtete dhe një territor amerikan, nga Alaska në Kaliforni, nga Vermonti dhe Virginia, të cilat u dominuan nga Biden dhe Trump. Presidenti aktual i Shteteve të Bashkuara Biden dhe Donald Trump siguruan fitore në zgjedhjet paraprake shtetërore që u mbajtën brenda partive të tyre, duke bërë edhe më të mundshme një revansh mes tyre për shtëpinë e bardhë në muajin nëntor. Me mbylljen e votimit në të gjithë SBA-n, Biden fitoi garat e nominimit të demokratëve në 14 shtete plus Iowa-n, ku njerëzit votuan me post, ndërkohë Trump fitoi në 12 shtete republikane duke forcuar mëtej e përsin e ti, ndaj Nikki Haley-t, ndonëse ish ambasadorja e SBA-s në OKB, parashikohet të ketë fituar në Vermont. Trump e përshkroi atë si një ditë të mahnitshme dhe nisi një sulm ndaj Biden, i cili u përgjigj në të njëjtën mënyrë, duke këngulur se demokratët do të fitojnë presidencialet 2024. Ish presidenti amerikan fitoi votat e republikanëve në një dyzinë shtetesh, duke përfshirë Kalifornin dhe Teksasin e pasur me delegat, duke lënë mënjan, ish ambasadorin e OKB-s Nikki Haley, rivali e tij vetme e mbetur, e cila nuk ka më një rrugë të qëndrueshme drejt nominimit. Qytetet tona po pushtohen nga krimi i emigrantëve, tha Trump, megjithëse të dhënat e krimit nuk e mbështesin këtë pohim. Në një deklaratë, Biden përsëri e cilsoi Trump si një kërcënim për demokracinë amerikane. Rezultatet e sotme i lënë popullit amerikan një zgjedhje të qartë. A do të vazhdojmë të ecim përpara, apo do të lejojmë që Donald Trump të na tërheqë prapa në kaosin, ndarjen dhe errësirën që përcaktoi mandatin e tij në detyrë, tha Biden. Emigracioni dhe ekonomia ishin shqetësimet kryesore për votuesit republikan, treguan sondazhet në Kaliforni, Karolinën e Veriut dhe Virginia. Shumica e votuesve republikan në ato shtete thanë se mbështesin deportimin e emigrantëve të paligjshëm. Ish guvernatore Karolinës e Jugut, Nikki Haley, ka pezulluar fushatën e saj presidenciale sot duke siguruar që Donald Trump të fitoj nominimi republikan dhe të përballet sërisht me presidentin demokrat Joe Biden në zgjedhjet e nëntorit. Haley, duke i dhënë fund fushatës e saj në një fjalim përpara mbështetësve në Charleston, Karolina e Jugut, nuk e ka mbështetur qartë Trumpin. Haley ka zgjedhur më shumë se çdo sfidues tjetër republikani Trumpit, por kur nuk përbënte një kërcënim serioz për ish presidentin. Kontrolli i hekurtit të cilit në bazën e partisë mbetet i fortë pavarësisht padive të tij të shumta penale. Një raketë ruse ka goditur pranë autokolonës presidentit Ukrainës Volodymyr Zelensky, e cila ndodhej 150 metra larg delegacionit grek të kryeministrit Kyriakos Mitsotakis. Nuk ka asnjë problem me sigurinë e kryeministrit dhe delegacionit grek, kanë theksuar burimet qeveritare. Ne jemi të gjithë mirë, tha më herët për gazetën Protothem ministri i shtetit Stavros Papastavrou, i cili është edhe pjesë e delegacionit grek, i cili është organizuar në kushte të fsheta maksimale.
Takimi mes Kyriakos Mitsotakis dhe Volodymyr Zelenski do zhvilluar normalisht, ndërsa dy lidera do të mbajnë një konferencë për shtyp, e cila nuk do të transmetohet drejt për drejt për arsye sigurie. Takimi kokë më kokë mes dy liderve ka zgjatur gjithsej gjysmë ore, më shumë se sa ishte planifikuar. Mitsotakis ka përsëritur se Greqia do të vazhdojë të mbështesë Ukrainën brenda kapaciteteve të saj dhe pa dobësuar fuqinë e mbrojtjes greke. Muzeu Kombëtar i Shqipërisë do të mbyllet 4 vite për shkak të restaurimit. Njoftimi megjithatë nuk ka ardhur zyrtarisht për mediat dhe publikun, por është bërë me dije nga faqja e institucionit në Facebook, ku njoftohen me përparësia agjensitë turistike. Muzeu Historik Kombëtar do të mbyllet për 4 vite deri në mars të vitit 2028. Njoftimi për këtë vendim është bërë publik vetëm përmes faqes zyrtare të institucionit, duke u drejtuar së pari drejtuesve të agjensive turistike dhe në vijim palëve të tjera të interesuara. Ndonse mbyllja e Muzeut Kombëtar bëhet për shkak se do të nënshtrohet restaurimit, formulimi i njoftimit ku përparësi kanë agjensitë turistike përbën në vetvete një mungesë informimi ndaj publikut shqiptar, i cili duhet njoftuar përpara turistëve. Deri më tani nuk ka sqarime nga Ministria e Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit. Gjatë vitit të kaluar, News24 ka ndjekur prezantimin e disa detajeve të projektit restaurues, që pritet ta shndërrojë muzeun duke rikonceptuar edhe pavionet e tij, që në fakt e kanë shumë të nevojshme. Restaurimi mbështetet nga projekti Bëje për Kulturën, një nisme e Bashkimit Evropian që synon restaurimin e monumenteve të kulturës dhe institucionet që u dëmtuan nga tërmeti i vitit 2019. Për momentin, Shqipëria ka të mbyllur Galerinë Kombëtare të Arteve dhe Teatrin e Kukullave, ka në gjendje alarmi Bibliotekën Kombëtare dhe ende pezull ndërtimin e Teatrit Kombëtar. Në qytetin e Elbasanit është promovuar ribotimi i veprës të Çamëria dhe Kosova, genocid pa ndëshkimi gazetarit Hyçmet Zan. Sipas gazetarit, kjo vepër është ripasuruar me intervistat marra nga dëshmitar okular në kohë ndryshme të cilët kanë qenë viktimat agresionit grek dhe serb. U promovua në qytetin e Elbasanit ribotimi i veprës Çamëria dhe Kosova, genocid pa ndëshkimi gazetarit Hyçmet Zane. Gazetari shprehet se në këtë vepër përmblidhen intervista të marra nga dëshmitar okular në kohë të ndryshme, që panë me sytë e tyre masakrat në Çamëri dhe në Kosovë, pasojat e të cilave mbeten ende plak të pashëruara për kombin shqiptar. Ky është i ribotim për shkak të pasurimit të gjithë vlerave të tjera. Është një libër me intervista dokumentare, do më thënë me intervista të atyre që kanë parë genocid me sy e tyre në Çamëri dhe në Kosovë. Në Çamëri në vitin 24-25 dhe në Kosovë në 99-ën kur erdhën këtu. Në promovimin e veprës Çamëria dhe Kosova genocid pa ndëshkim morën pjesë intelektual të shquar Elbasanas, qytetarë me origjinë Çame, si dhe historianët e mirënjohur Beqir Meta, Selman Sheme dhe Ahmet Mehmeti, të cilët vlerësuan kontributin e gazetarit Hyçmet Zane në dokumentimin historik të këtyre ngjarjeve të rëndësishme për popullin shqiptar. Spitali Kate të rejë sërisht vëmendjen e medjave italiane si një pikë referimi për turizmin estetik në Shqipëri. CEO i këtij spitali, doktori Skerdilajt Faria, ishte i ftuar në La Sette, ku foli mbi standardet e funksionimit Kate, çmimet e arsyeshme, si dhe me një pjesë të kirurgëve italian që u mundësojnë pacientëve konsulta në Itali dhe në rast nevoje pas kirurgjisë. Spitali Ditor Kate ka të rrequr sërish vëmendjen e medjave italiane si një pikë referimi për turizmin estetik në Shqipëri, ndërsa 6 në 10 pacientët e tij janë pikërisht nga shteti fqinj. I bashkohet studios doktor Skerdi Faria, mjek dhe administratori një klinike mbi kirurgjinë estetike për të cilën kemi kuptuar se është një fenomen në rritje dhe janë gjithmonë më shumë italianët që zgjedhin të shkojnë në Shqipëri për të kuruar pamjen e jashtme. CEO i këtij spitali, doktor Skerdilajt Faria, i cili këtë herë ka qenë i ftuar në La Sette si pjesë e programit La Aria Che Tira, ka shpjeguar edhe mënyrën se si Kate funksionon në fushën e turizmit estetik. Faria ka pohuar se gjithçka është e organizuar në një paketë të plot për ta bërë sa më komode të gjithë eksperiencën e pacientit, ku përveç ndërhyrjes, ekzaminimeve dhe kontrolleve, janë të përfshirë edhe fluturimet, transfertat aeroportuale,
si dhe akomodimi pacientve gjatë ditve të qëndrimit në Shqipëri. Në rastin e rimodelimit të hundës, në një paket all-inclusive ku përfshihen fluturimet, ndërhyrja, anestezia, qëndrimi në spital, akomodimi në hotel për 8 ditë, për 2 persona, kushton 3.000 deri në 3.500 euro. Çmimet e avantazhuara nuk janë e vetmi arsye që i bën pacientët italian të zgjedhin Kate. Faria ka treguar se nga 30 kirurg të Kate, 27 janë italian, gjë që u mundëson pacientëve të kenë akses për takime apo konsulta edhe në Itali, në rast nevoje pas kirurgjisë. Ne kemi 30 kirurg, 27 prej të cilve janë italian, dhe kur një pacient duhet të ndiqet nga afër në Itali, kirurgët tanë janë të shpërndarë nga Catania në Bolzano. Sot, Spitali Ditor Kate është i vetmi spitali licensuar mbi kirurgjinë estetike në vend dhe është struktura më e madhe e kësaj industrie në Europë. Në qytetin e Kavajës është zhvilluar edhe kampionati i shahut nërmjet shkollave nëntëvjeçare të qytetit. Rrisia e këtij viti ishte edhe pjesëmarrja e vajzave, ku një dyshe për tyre është shpallur edhe fituese. Aktiviteti është përshëndetur edhe nga kryebashkiaku i Kavajës Fisnik Qosja, i cili u shpreh se të rinjt duhet të ndërmarrin më shumë nisma të tilla. U zhvillua në qytetin e Kavajës kampionati i shahut ndërmjet shkollave nënvjeçare, ku morën pjesë edhe shkollat e Golemit dhe të Qerretit. Rrisja e këtij viti ishte pjesëmarrja e vajzave në këtë aktivitet, i njohur gjerësisht edhe si sporti i mendjes, ku një dyshe vajzash u shpallën edhe fituese të kampionatit. I pranishëm në këtë aktivitet ishte edhe kryetari i bashkisë së Kavajës, Fisnik Qosja, i cili nxiti të rinjt për të pasur më shumë qasje ndaj aktiviteteve sportive. Kavaja gjithmonë është shumë për sportet. Për sportet fizike, po kjo është sporti mendjes, dhe unë kur shoh kaq djem edhe vajza të reja që janë shpresë edhe ardhmë e qytetit të Kavajës, them që do kemi një tarmë më solide, sepse sporti i mendjes, me mendje çëm çdo gjë përpara e çëm Kavajën përpara. Kështu që unë jam i kënaqur dhe suportin tim si kryetar bashkie pa diskutim e keni. Suksese të gjithëve dhe faleminderit. Ndër të tjera, kryebashkiaku Qosja u shpreh se mbështetja e këtyre aktiviteteve me fokus të rinjt nuk do të mungojë asnjëherë nga bashkia e Kavajës. Mirë, bëjmë një shkëputje publicitare tani.